Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është treguar mjaft i ashpër ndaj Albin Kurtit. Kreu i shtetit ka deklaruar këtë të hënë se kryeministri në detyrë po sillet si jashtëligjshëm, duke shtuar se ka uzurpuar zyrën e kryeministrit. Për fat keq kemi një njëri që ka uzurpuar zyrën e kryeministrit edhe pas dy shkeljeve të rënda kushtetuese, do të paraqitet dhe po sillet si njëri i paligjshëm në skenën politike. Thaçi ka nënvizuar se askush nuk duhet të ushtrojë presion ndaj gjykatës kushtetuese për marrjen e vendimit për qeverinë e re. Mandati im nuk bëra nga gjykata kushtetuese, por nga kushtetuta. Ne duhet të mësohemi të respektojmë institucionet e pavarura, institucionet këto që dalin për te kornizave të interesit ditor politik apo ndon egos personalet e çdo kuj. Por me anë të një postimi në Facebook, kur ti shkruan se në përputhje me kushtetutën e Kosovës, vendi duhet të shkojë drejt zgjedhjeve të reja, sikurse po mbahen tashmë në mban Europës. Pas shëndetit të popullsisë dhe ekonomisë është në pyetje dhe shëndeti i demokracisë. Zgjedhje do të ketë në qershor në Islandë, Francë dhe Serbi, kurse në Korrik në Maqedoninë e Veriut, Spanjë dhe Kroaci. Duhet të kemi zgjedhje edhe në Kosovë dhe ato lokale në Podujev. Madje mundet edhe një kohësisht, përfundon postimin e tij kryeministri në detyrë Albin Kurti. Ditët në vijim pritet vendimi i gjykatës kushtetuese nëse Abdullah Hoti do të jetë ose jo kryeministri i ardhshëm i Kosovës.